Bismillahirrahmanirrahim Të dashur besimtar musliman dhe shqiptar kudo që ndodheni Më lejoni të uroj nga zemra gëzuar fitr bajramin Pas muaj të ramazanit, muaj kundoliden për kushtimi e sakrifica Muaj në të cilin qënja u shkëput nga përdiqmëria materiale muajve të tjerë, Nesër të gjithë besimtarët musliman festojnë fitr bajramin Festën që kurorëzonë sakrificën e këti muajë edhe si që në ka përmëtuar Zoti Gjelesha në hu në kuranin familartë, pas vështërsis vjen letësimi. Bajrami është fest që përjetohet në gjdo zemër e në gjdo vatër. Urojmë që si kurse në këtë ditë, kur ata që kanë më shumë japin për nevojtarët zekatin, t'i gjendemi për her pranë të varfërve dhe të angazhohemi për ditë për një shoqëri të drejt e solidare. Sakrifica dhe devoqëmërije e muaj të Ramazanit duhet të jetë shembul i angazhimit tonë për adhurimin e Zotit të gjithsis. Kurse solidariteti dhe dashuria që e karakterizojnë festën e fitër bajramit të jenë vlera të përhershme të shoqërisë dhe mbarë njërzimit. Motra dhe vlezër, i lutem Zotit të na ketë pranuar këtë sakrificë, të na ketë falur gjunahet, të këtështuar begatin, pacen dhe mëshirën e ti të pakufishme mbi do zemër e cila ka sakrifikuar në emër të Zotit. I lutem Zotit të mëshiroj të gjithë të dashurit tanë që nuk jetojnë më, të japë shërim dhe të letsoj dhimbjen gjdo të smurit. Për më të varfrit dhe nevojtarët e shoqëris tonë, o Zot, largojua barën e rëndë dhe shtërëngimin që s'jelë skamja. I lutemi Zotit për kombin tonë, për rinin, për mësuesit, mjekët, policët, ushtarakët dhe gjithse cilin që punon për sigurin, mirëqënjen dhe prosperitetin e vëndit tonë. Edhe njëherë ju rëjë gëzuar fitër bajramin me urimet më të përzemërta në emrin tim personal dhe të komunitetit musliman të Shqipëris. Shëndet e mirësi për gjdo familje Shqiptare gëzuar.